vazhdim me jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sot me lejnë Allahu të azhugjel dhe shfaqim disa guxime dhe manifestime të dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Guxime të hatashme dhe një dashuri e pastër, e të cilën dashuri e manifestojnë sahabët kundrejt Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fillojmë me Ebu Talha radhiyallahu anhu. Ebu Talha në Uhud ishte personi i cili shfaqi gjoksin e tij para shigjetave që vinin kundrejt Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe ai nuk lejoi që asë në shigjet, në drejtimin, në të cilin drejtim, a i gjendështë të i vjen Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pranoj që shigjetat i vjen në gjoksin e ti, por jo të godas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, apo atë të plagos. Pranoj që a i të përgjakët dhe asësi të mos përgjakët Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shkoj edhe mburojen në kokën e ti e vëndoj të njejtë si kur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Me të vetëmin qëllim që ushtria me kase të mendojnë se kjo helmet është Ebu Talha se jo është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e që ta mbron Muhamedi sallallahu alaihi wasallam rrezikoi kokën e tij, krytë e tij, helmetën e veshit të njëjtë sikur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me ngjyra të njëjta, madje edhe me dekorimin e njëjtë, që njerëzit të mendojnë se është kjo kokë koka e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e atë të sulmojnë e të shpëton koka e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ebu Talha thuhet dhe përmendet se ishte shënjestar jashtëzakonisht preciz, dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shumë dëshirë dhe gëzim e përcjellte dhe vëzhgonte Ebu Talhan kur ai gjuante me shigjeta, dhe thuhet që në luftën e Uhudit Ebu Talha i thej 3 apo 4 harqe, duke gjujt shëgjeta në drejtim të ushtrisë armikut. Dhe gjitha shëgjeta që i kishin sahabët për rreth ti, kur ati i mbaronin, shkonin dhe me plot gëzim i adorzonin Ebu Talhas, sepse ata e dinin se hudhja Ebu Talhas në nishan është një hudhje cila nuk ka lëshim dhe nuk ka gabim. E dinin se është hudhje e sigurt dhe është fitore e sigurt. Kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam afrohej afër Ebu Talhas që ta vëzhgon atë, i thonte Ebu Talha: ja Rasulullah, kurban të qofsh aty unë dhe familja ime, ule kokën që të mos të ndodh ty diçka. Ule kokën tënde që të mos të ndodh ty diçka. Pra e ulte kokën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe asëse si nuk pranonte që ai ta ulë kokën e ti, madje mundojshte që ta ngritë më lartë, që duket më shumë koka e ti, e të mendojnë se është koka e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ta mbronë në këtë formë krytë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O xhamati i ndershëm, dashuri praktike, dashuri reale, e sinqertë, pa i thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sahabeve: o Ebu Talha, ti kështu dush me mrujt mu. Jo vëllezër, nuk ka si marveshe. Pa i thonë askush Ebu Talha, si do të dalish me gjoksin tënd, do të bohësh mburoja ime e gjallë. Jo, a i vetvetiut e bënd të një gjëtil, a i vetvetiut shkonte dhe e zjedhë të helmetën të njëtë sikur të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që armiku ta përzin kokën e ti me kokën e Muhamed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu ta mbron hala më tepër dhe më gjatë kokën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Talha, derisa ishte i tillë dhe derisa shfaqte këtë guxim dhe dashuri të pastërt ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kemi edhe sahabë të tjerë të cilët veprojnë në të njëjtën formë në fusha të ndryshme. Kemi rastin e Ebu Dujanës radhiyallahu anhu. Allahu gjithë të i pranofë si shahida. Ebu Dujane radhiyallahu anhu, nga ana tjetër, qëndron afër dhe para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka kthyr shpinën në drejtim të armikut,
i vinë shëgjetet e godasin në shpinë dhe në trup, Ebu Dujania nuk jep as shenjë dhe nishan se është plagos, që të mos mërzitet Muhamedi s.a.s. A i pranon shëgjetet në shpinën e ti që të mos i vinë Muhamedi s.a.s. Po jo vetëm që i pranon, nuk jep shenjë se është plagos, që të mos i thot Muhamedi s.a.s. largoj Ebu Dujania t'i dhimet Ebu Dujania. Dhe të shtirit se kinë se s'ka ndodha asgjo. Subhanallah, shumë letë e kemi kërë e themi kështo, por me të vërtet në praktikë nuk është e letë një gjë e tilë. Sa goditën e jemi të gatshëm, mi panun, se Muhamedi s.a.s. ka ndru jetë ma. Shtë e na islami du të me mbrojtë, me gjoksin tonë, me shpinën tonë, na ndo njerë me fjallën tonë si mi në gjendje me mbrojtë islami. Me parën tonë, me dinarë që i kinë në gjepë, që sot është nëjse nuk është, ndo njerë nuk kemi në gjendje me mbrojtë islami. Këto shembuj që i themi gjematin dërshëm, janë shembuj që me na mësu se si muslimani du të arun dhe të ambron këtë fej, si du të arun dhe të ambron Koranin, librin e Zotit, të ambron dhe të arun sunetin e pejgamberit s.a.s., të imbron muslimant për kujdeset, për halin e tyre dhe për nevojet e tyre. Për këtë janë këto shembuj që ka ndodhë në Hud. Jo me hidë të të në detajet e imta, që do të të janë të rëndësishme që të regojnë sakrificën e sahabëve, neve kjo në intereson. Se sa në qëfar gjendjet e gadishmëris kanë qenë sahabët për të sakrifiku, për të mbrojtë Muhamedin s.a.s. Sepse ata e dinin, kër e mbrojnë pejgamberin e Zotit, kanë mbrojtë islamin, dinin. E kanë mbrojtë Kur'anin, kanë manifestu dashuri për Allah dhe për dërgumin e ti, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Përmendmi këto sahabijun tjetër Hatib ibn Belta. Hatib ibn Belta një sahabij dallum dhe i veçum i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kishte marr pjesë në luftën e Bedrit. Një sahabij i madh, i njohur dhe i dallum me shumë veçuri. Hatib ibn Belta krahas asaj që rind dhe qëndron afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tha ja Rasulullah, apo ja obligoj vetvetes që ajtë ti hakmirët Utbet e ibn Abi Waqqas. Tha Utbes, unë dhëtja marë haken, sepse Utbe është personi cili plagosi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Tha ky, pasi që mori guzimin, që të prek në trupin dhe në shëndetin, dhe të rizikon njetën e njeriut më të minë biruzin të kësor, tha vallahi, Utbeja është i imi. Dhe Hatib ibn Belta, prej ati momentit që ai Utbeja plagosi Muhamedin s.a.s. atë e për cilë, deri sa ju dha mundësia që t'i delë për balë dhe natyrisht i dha fund jetës së Utbes, e vra Utben, por kur i doli për para Sa'd ibn Abi Waqqas, i cili ishte musliman, i cili ishte me sahabët, Utbes disi i erdhë rëndë, tha o Utbe, ah, tha si kur ta kësha pasë unë këtë ndevë. Edhe pse i kishte vëlla prej nane, prej babe, kur ishte mpytje dini i Zotit, kur ishte mpytje shenjtëria e Muhamedit s.a.s., tha unë do të kësha bo këtë Utbes vëlla o tim, prej nane, prej babe, por që i ka nda feja dini. Këtu të regohet edhe drejtësia e Sa'dit radhiyallahu anhu, edhe dashuria e pastërt dhe e sinqert se Muhamedi s.a.s. është më i dashuri tek ata pas Allahut azza wa jalla. Që është fej imani jonë që na sparjer më shumë të me dasht Allahun Azzavajan, e pastaj me dasht Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, e pastaj me dasht njerëzit tjerë, a vetën, a prindrit kështu me rath. Por kur vjen në praktik, jemi në gjendje me sakrifiku çdo send për vetën tonë, nuk jemi në gjendje me sakrifiku ndoshta asë një majë lafi për islamin, asë një mbrojtje të dinit me një fjalë, me një dinar, me një qëndrim caktum, me një këshil caktume, me një heshtën momente caktume, ndo njerë do musliman kur heshtin, istomi ka ma hajrë prej tyre sa që flasin. Si flasin ki vetëm shërë. Që qëni rastin e Hatibit me Utben edhe Sa'din radhiyallahu anhu. Kur Hatibi ibn Belta vrau Utben, dhe i dha fund jetës së tij, pse?
Pse ju hakmir në fush betej, në mejdan, natyrisht, balë për balë, si burat, dhe ja mori hakun e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pse nuk mund të ta paramendon të jeton me faktin se ky person në betej plagosi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e unë të ri durkryq. Jo, nuk mundin me pranu këtë sahabët radhiyallahu anhum. Por se morën hapa konkrete për ti, për të hakmar në qenë respekti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njëtë është rasti i Sehlit radhiyallahu anhu, Sehl ibn Hanif, që është njëri nga shigjetart e guximshëm i cili i dha bejs Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se do të vdes. Sa ja Rasulullah, ta ja bejsin se une deri në vdekje do të luftoj. Do të vdes, ama luftën nuk do të alo. Do të vdes, ama çka do me thonë kjo? Do të vdes, ama nuk do të dorëzohem mas njëherë. Kjo është mesajë. Jo se kjo ka kërku vdekjen, se vdekjen shëriat zban me lip, me fej zban me thonë, o Zotë mërë ma shpirtin. Këtë laf harojeni, s'ka në fejnë tonë. O Zotë e për më i mërë shëndet e punë të mira, kështu ka në fejnë tonë. Jetën du të me dashtë, me shprizu ka e mira, ka hajri, ka e mbara. Sahabët se kanë ndru vetën vdekjen dhe se kanë kërku vdekjen. Por i ka dhonë bejës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se do të vdes se nuk do të dorëzohë, mas njëherë. Ja dha premtimin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri sa Sehli radhiyallahu anhu la gjurmet e tia deri në ditën e gjykimit për guximin e tij, për trimrinë e tij dhe për mbrojtjen e tij që ja shprehi dhe me cilën mbrojtje e mbrojti Islamin, i mbrojti muslimant, e mbrojti edhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Do të vazhdojmë inshallah në xhumat në vijim me jetën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi